Një koment se qyre. Dakord, jëmë krejt qka ka thonë Misori. Vetëm një gjë e kom, të më thonë që është kontradiktore, është kjo. Të kishte qenë projekt dhe një formacion i fort, këto probleme nuk i kishë ndodhë. Të më thonë, ku nuk e emron të një ushtrues dhe tyre dyherë, e kryen në emrimin e sekretarit, formacion i fort që ka projekt, e dënë me ushtën të kjo. Kjo është tipike neglijencë. Është pa aftësi. Për qështim. Kjo është për qështim me bojë. Do me zonë, por nuk ko mundet me kërë me zonë. Do me zonë, do me zonë. Ja, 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 mundë në qëshjo. Pikrit. Mundë në qëshjo. Ti po zonë, pajtonë në qëshjo. Që kjo është pjesë në aftësis. Pajtonë që aty ka pas ideja në zëmnimit sekretarit ka të bëjmë ndikimin. Por një vjetë, kur ti shkën, e se ka emrumu sekretarin, a jo është, pa aftësi, serioze. E cila është shkondron. Këta e kam pas plan edhe projekt edhe me e bo byron para 2 vjetë, për ju ka shku ligjë në gjykatë kështetuse, mas pojnë Komision të Venecijas, të në gjykatë kështetuse që ja ka rëcu. Për këta nuk din me zbatu projektet e veta, për kjo zdo të që s'ka projekte. Mujnë me pas projekte të bëda lafë. Zërë në më bëjë. Po, si të është. Njënë, vesh të da vesh kërë, vesh kërë për yllë. Se, nëse yllë i thë, që një fjali, ato që e tha yllë i pajtona plësish, vesh du të mja shtu dhe një. Që kjo dëshmon që vetë vendosja nuk din me qeverisë. Edhe aty është problemi. Din me bo zhurma, din me bo filma, din me kriju situata për elektorat, por nuk din me qeverisë. Dhe kjo po shihet në shumë sfera, e kjo sidomos, kjo shihet qartë. Nuk mund është ti pra yllë pikrisht çfarë thotë, nuk mund është me tregu ti mu që 3 vjetë nuk ke qenë gjenit dhe mu pregadit me zhjetë njës në administrat, me funksionu administrata. E ke bo edhe me qëllim, edhe pse i padishëm e i paftë. Po dyat janë keqë, dhe për dyat e meriton mësë me qenë mon qeveri kur. Sfo ku që strukturë. Ata mujtë me punun vetje, me ndryshu strukturën, në ashta mas 20 vjetë me orët prapë. Që të profesor? Në përvojën politike ke parasysh që shumica e qeverive dheri tash për fatë keq kanë funksionuar me sekretar permanent shumë të në kohës. Êshtë gabim politik. Êshtë vlerësim i gabua. Pse? Me gjitha të ure shohë si tërsi. Po, kuptojë mirë, me sekretar permanent të zgjidhur. Po, jo, jo. Shumë herë kanë qenë me kontratë respektisht ju treguva si ushtruesi i detyrës e tjerë 2010-2011 i kemi gjetë sekretar permanent si rezultat i presionit. Po profesor, dëgjojmë, unë thash kemi pas situatën 2011-2012 e kemi sanu, e kemi gjetë ashtu, e kemi sanu dhe më nuk kemi pasi mënyrë masovike, ka shumë me qenë një sekretar aty këtu. Po, ju në mjërë masive, besoj që pajtohësht që është problemi sistemor. Jo nuk është sistemor, jo nuk është sistemor. Po e si e argumentin pse. Problemi është sistemor sepse sekretari permanent de facto është ushtrues i gjitha punëve ekzekutive brenda ministrisë. Një loj ministri në vete gati thujse. Për shumë qka, ministri është njëri politik që shkon aty me 5-6 këshiltare tjere tjere,